Me trajnerin e Basanjës Zëtanjer Hadji Osmanović, profesor, një humje i zgubiu edhe e paparashikuar duga gjithë sportdasit, por pa za sve navijača i za vas që trejnova i zgubio. Ja. Pa šta? Pa šta je? Pa izgubili smo. Pa pričaj. Izgubili smo od bolje ekipe. Kena lujtë, kena lujtë, kanë mirë pjesë sportet. Igrali smo, dobro smo ušli u utakmicu. Ne kena fillu shumë mirë neshje. Napravili neke šanse. Kena pas disa shanse. Nismo iskoristili Nuk i qëllëzume, tha, të te raste. šanse protivne. Napravili smo grešku. Edhe na kena gabu. I posle te greške sve je otišlo u Mas tyne njihovu gabimeve, korist. ata qëllëzunen. Pa nuk shpej me tepër në skuadrën tuaj. Zašto ne ide kod vaše ekipa? Šta ima problema kod vaše ekipa? Pa ja mislim prvo i osnovno problem kvalitet. Në radhë parë thët kvaliteti, thët e ekipi. Treba da se ima kvalitet. Duhet me Drugo, pas onda kvalitetet. E dyta thët, nisu baš uslovi dobri za igru ovde. ovdje thët nuk është edhe fillë me lujtë mirë, shka lujtë mirë thët të I teren. onda svake utakmice Gjdo neshje, moramo neke igrače da mijenjamo. duhet me nru, se gjdo neshje që kena Evo sad. në ka ardhë rasi, thët duhet me nru letarë, thët që me Na ba. polovrijeme nam se povrijedio štoper. Ase në uvra thët stopri për shemin flet, Morali smo da ubacimo drugog igrača. edhe vu me letarë tjerë thët, I onda je otišlo sve u njihovu stranu. është e iku gjdo gjënë në anën tjetër thët. Prej disa javësh në kryet e Basanjës dhe Za keni krijuar mnogo je nedelio za ekipu Basanja, kako je opinion za vas, za kvalitete one i Basanja, kako je osjećaš Basanja sad, na nedelju. Da. Pa neki igrači su možda i napredovali i tako to, ali fali nam još dosta toga kvaliteta. Pa kena kvalitet, ma nuk është se s'kena kvalitetet, po janë të vramë, thët Evo, shumë letarë. viđali ste, znači, prvo polovrijeme da možemo da Pjesën igramo, parë, lujtë me mirë, thët, ali dešavaju nam se neke neshvatljive greške është e kena ba gabime, thënë pjesë dytë. i onda to teško možemo da Kjo është e vështirë, më nadoknadimo. deri në fund thët me shku. Ishte një derbi shkodran. O je derbi Skadagjani. Ka një opinion për Shiroken. Za opinioni za Dostojevski, treća liga je Dostoj Basanja, ona je Širokog. Kako je misli za ta ekipa? Pa ne znam, meni Nuk utakmica di, kao taman utakmica neshe mas neshe. nije se sviđala, jer ne može tu stvarno da se igra. Da, gjithsesi thët në këtë rënë thët da Nisam nešto vidio. nuk di thët s'kam pa dhe i gjo. Da mi nismo napravili onakvu grešku, Ne kena vazhdu thët me ba gabime. ko zna kako bi se utakmica završila. Ali I shtu se që më takva neshja, greška kad se napravi, kur pretendojmë thët me ba gabime shumë, onda teško je igrati. loja shka nishtë vështirë. Andaj, deta. Hvala.